Me PDSH-n si parti më e madhe opozitare. E po tash ne kishim një bindje se PDSH-ja kishin bindje edhe me një farë mënyre, ajo participon, jo mënyrë direkte, po indirekte participon me këtë pushtet, pa dyshim do kishim kontakt edhe me PDSH-n. Nuk i hikim edhe asaj, po nuk ishte rasti sa ato ishin pjesë atëherë dhe e lam që takimet me PDSH-n do t'i kemi. Në kohë, kur të vijet që i ka nevojt kemi, se nuk, ne nuk ndajmë asnjë parti politike shqiptare. Ne dojmë që faktori politik shqiptar të ketë një forcë madhe opozitare, por kjo forcë nuk do të thotë që duhet jetë me çdo kusht. Kjo forcë duhet jetë me parime të qarta, parime të mira, me parime me cilët me të vërtet ne dojmë të kemi garancë, jashtë asaj hiles që e thash bëdhisë në fillim, ne dojmë të kemi garancë që në momenti kur bëhemi ne fitu zgjedhjeve, çdo kusht do të qëndroje konform platformës programore. Po duhet të kemi garancë, duhet të ofrojmë dëshmi edhe Lëviza Besa, edhe RDK-ja, edhe Uniteti, edhe PPD-ja, edhe LRPDSH-ja, ne opozit kërkojmë gjithë, po nesër nëse shihet hapësirë, po edhe PDSH-ja, pse mos të ketë, edhe është pjesë opozitare, do çdo kujt do i ofrojmë mundësi që të ketë, por konform platformës me cilën do duhet kemi garancë se me fitimin e zgjedhjeve ne do të përmbahemi platformës.